Kjo bordura ansore nuk a mundur të frenojë dot shpejtësin me të cilën lëvizte autobuzi me targat e Elbasanit, i cili do të duhet të drejtojë për një ekspedit në qytetin e Himarës me student të Universitetit Aleksandër Gjovani. Në këtë kthesë e cilësuar si një kthesë e rrezikshme, një kthesë e cila ka bërë që autobuzi të përfundojë 70 metra në Umner, pikërisht në porrojën e Vishës. Do të ishte kjo ndalesa e fundit e autobuzit të nisur nga qyteti Elbasanit. Gremina në zonën e quajtur Përroi i Vishës. Hetimet e para thonë se aksidenti ka ndodhur për shkak të frenave, pasi autobuzi nuk lëvizte me shpejtësi të madhe, por pavarësisht përpjekjes së drejtuesit të mjetit, Pollum Çela, rënja nuk është evituar. Rënja ka qenë fatale. Autobuzi është rrotulluar disa herë për të përplasur në gurët shkëmbor, të cilët janë larë me gjakun e studentëve të Universitetit Aleksandër Gjovani. Ndodhemi 70 metra në Umner në vendin e quajtur Porroi i Vishës. Pas krave të mia është ajo çfarë ka mbetur nga autobusi me targat Elbasanit 2274 B me të cilën udhëtonin studentët e Universitetit Aleksandër Gjovani. 11 prej të cilave nuk arritën të mbijetonin rënjes në Umner të këtij autobusi së bashku me drejtuesin e automjetit. Duke parë ato se çfarë ka mbetur nga autobusi, mund të thuhet se shpëtimi i jetëve njerëzore ka qenë një mrekulli, pasi mjeti është shkatruar plotësisht. Nga ana tjetër edhe banorët e zonës dhe veçanërisht punojësit e gurores që ndodhen pranë vendit të ngjarjes dhe kanë dhënë ndihmën e parë, e kanë pasur të vështirë ndërhyrjen për shkak të terrenit të vështirë. Në Gremin shreh veshje, bukë, ujë, libra, të cilat të japin vetëm një pjesë të tragjedisë që kanë përjetuar viktimat e aksidentit. Mbi gurë gjenden edhe telefonat celular me thirrjet e humbura të familjarëve të viktimave, thirrje të cilave ato nuk do të mund të përgjigjen më kurrë, pasi udhëtimi i tyre përfundoi me humbjen e jetës.